Studentët shqiptar të universiteteve të Maqedonisë së Veriut nuk i ndalojnë reagimet e tyre sa i përket mungesës së mundësisë për ta realizuar provimin e jurisprudencës edhe në gjuhën shqipe. Në lidhje me këtë çështje, një nga organizatorët e protestës, studenti Mevlan Ademi, në emisionin Debat në Shenja, ka theksuar se kërkesa e tyre tashmë shkon përtej një provimi të vetëm. Ai nënvizoi se gjuha shqipe nuk duhet të kufizohet apo të pengohet përmes ligjeve dhe akteve administrative. Mesazhi jonë kryesor që është ajo, domethënë, esenca, baza e kësaj, nuk lidhet vetëm me provimin e jurisprudencës. Ajo që duhet të ndodhë është të kuptohet njëre për gjithmonë se në rrugtimin tonë të përbashkët në këtë vend, në këtë shtet, gjuha shqipe nuk mund të thuret në për ligje, në për akte, në për këta gjëra. Duhet të jetë një gjë e ditshme që gjuha shqipe është gjuzitare dhe duhet punohet në kalimin e këtyre pengesave. E jo siç na ndodhi neve në refuzim. Ndërkaq, organizatori tjetër i protestës, studenti Jon Selimi, thotë se iniciativa e tyre po gjen mbështetje të konsiderueshme. Sipas tij, përkrahja vjen jo vetëm nga studentët, por edhe nga profesorët, si dhe nga përfaqësues politik. Deri tash, po, mund të them lirshëm që kemi pas mbështetje goxha të madhe, edhe ka vrull që të vinë dhe të na bashkangjiten në protestën tonë. Si nga ana e studentëve, ashtu edhe nga ana e profesorëve, ashtu edhe nga përfaqësues politik, kemi pas mbështetje. Ndërkaq, zëvendës drejtori i Agjencisë për Administratë, Muhamet Krasniqi, në të njëjtën studio deklaroi se studentët shqiptar po përballen me diskriminim gjatë procesit të punësimit. Ai e përshkroi situatën si një problem serioz dhe të dhimbshëm, duke theksuar se diskriminimi ndodh kryesisht ndaj studentëve që kanë studiuar në gjuhën shqipe. Që nga momenti i parë kur kanë shkuar në këtë agjenci, kanë vrejtur, do të thotë, një anomali dhe themi një paqartësi dhe një absurditet që është ligjor dhe që është diskriminues dhe që kryesisht i diskriminon komunitetin shqiptar apo studentët të cilët kanë studiuar në gjuhën e tyre anëtare shqipe. Dhe për mua është shumë brengë e madhe, besoj që edhe për opinionin e gjërë e tillë duhet të jetë. Për ndjem keq, do të thotë, në këtë aspekt se shumë vite kanë kaluar dhe një farë mënyre është heshtur, nuk e di cilët janë arsyet dhe cilët mund të kenë ato përfitimet nga heshtjet që janë bë përballë kësaj padrejtësie sistematike, që në fazën e parë të konkurimit dhe të aplikimit bëhet një padrejtësi në bazë koeficientit të universiteteve. Ky koeficient është shumë i madh. Është dallim i madh, do thotë nuk është simbolik. Tutje, ai shpjegoi masat për ta ndaluar diskriminimin e studentëve shqiptar gjatë procesit të punësimit në administrat, ku sipas tij, zgjidhja më efektive është heqja e pengesës ligjore që ekziston në ligjin për nënpunës shtetëror. Ndërkohë, kujtojmë se studentët shqiptar të universiteteve në Maqedoninë e Veriut kanë paralajmëruar një protestë më 6 prill për të kërkuar që provimi i jurisprudencës të mbahet edhe në gjuhën shqipe, me piknisje që nga ura e Gurit duke i u drejtuar Ministrisë së Drejtësisë.